Vion puna për rikonstruksionin e Pallatit të Kulturës Dhimitër Orgocka në qytetin e Maliqit. Investimi që po kryet nga vetë institucioni i bashkisë e që do të shtrihet në 3 vite buxhetore, përfshin pjesën e konstruksionit me betonimin e dykateve dhe shpëtimin e mureve mbajtës të godinës, ndërsa pritet të nisë puna për suvatimin e tyre, si dhe më pas për ndërtimin e çatisë. Drejtori i Kulturës, Arsimit dhe Sportit Festim Tomori tha se deri në vënien në funksion të këtij pallati kulture, do të vijojnë të zhvillojnë aktivitetet në ambiente alternative, ndërsa bëri të ditur lajmin se çelja e festivalit ndërkombëtar të monodramës Alba Mono është planifikuar të bëhet te ky pallat kulture. Deri tani janë bërë shtresat, shtresa e poshtme e ndërtesës, është bërë kati i dytë, është edhe shtresa e katit dytë, është edhe tavan kati i tretë. Kam mbetur në pjesën e sallës për të mbuluar me kapriata sepse aty nuk ka tavan, tavani do të tjetër lloj. Kam mbetur çatia. Jemi në fazën kur në Pallatin e Kulturës po fillon të punohet për të bërë suvate jashtë. Punimet me investimin nga fondet e vetë bashkisë shkojnë deri tek ndërtimi i çatisë për ta mbuluar, për të mos pasur probleme me agjetin atmosferik. Deri këtu i kemi punimet. Ne mendojmë që festivali, si vjet festivali ndërkombëtar të monodramës, të hapim aty. Një festival monodrame e mban edhe atë ndërtesë, ashtu siç sa ka filluar të marrë atë formën e saj. Dhe mendojmë që festivali ndërkombëtar të monodramës, që mendojmë të fillojë do jetë në qershor, ne të hapim në sallën e Pallatit të Kulturës. Të japim një shtys edhe atyre njerëzve që kanë mundësi për na ndihmuar. Pallati i Kulturës në Maliq, si pasojë një shkëndije elektrike, u përfshi nga flakët para 7 viteve, duke u shkrumbuar totalisht. Ai u themelua në vitin 1952 dhe shërbente për zhvillimin e aktiviteteve të ndryshme, ndërsa prej tij kanë dalë artistë shumë të njohur në fusha të ndryshme të artit, sikurse është regjisori e aktori Dhimitër Orgocka, emrin e të cilit mori ky pallat kulture.